Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka verifikuar listat e kandidatëve për 6 parti politike të regjistruara për zgjedhjet e 18 qershorit. Pas analizës së të dhënave ka rezultuar se 18 kandidatë për deputet partive LSI, Libra, PDU, PKDSH, PDS dhe Mega janë të dënuar nga gjykata për kundravajtje të ndryshme. Pas verifikimit të listave shumëmorore, KQZ ka publikuar të gjithë emrat e kandidatëve ku veçohen deputeti aktual i LSI-s Ylli Shehu, si dhe kandidatët e kësaj force politike Klajda Qama dhe Sokol Ponari. Ndërkohë, katër të tjerë janë në radhën e PDU-s, ku bie në sy emri i ish-deputetit demokrat Fatos Hoxha, i cili aktualisht kandidon në KUK-s. Tre kandidatët e tjerë janë Shkëlqim Murati, Said Fishta dhe Robert Bano. Edhe në listën e partisë sapo krijuar Libra janë dy kandidatë që kanë marrë dënime në të shkuarën e tyre. Ata janë Florian Gjoni dhe Daniel Koçi. Ndërkohë, katër kandidatë i përkasin Partisë Kristian-Demokrate, tre partisë Demokracia Sociale dhe dy partisë minoritare Mega. Partia Sfida për Shqipërinë rezulton sipas KQZ-s që të gjithë kandidatët e saj janë në përputhje me ligjin për sa i përket pastërtisë së figurës së tyre. Megjithatë, KQZ deklaron se kandidatët kanë përfunduar procesin e rehabilitimit. Në procesin e mbarvajtjes së zgjedhjeve është përfshirë edhe presidenti Bujar Nishani, i cili veç negociatave për të gjetur paqen mes Ramës dhe Bashës, ka kërkuar edhe nga kolegji zgjedhor të respektojnë ligjin. Në një takim me 8 anëtarët e kolegjit zgjedhor, presidenti theksoi domosdoshmërinë për të trajtuar me korrektësi të gjitha konfliktet që do të paraqiten deri në përfundim të gjykimit të gjitha ankimeve lidhur me procesin zgjedhor. Në cilësinë e kryetarit të KLD-s, Nishani kërkoi të respektohet vetëm kushtetuta dhe ligjet e Republikës.